të ndëruar përfaqësues të mediave, të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, para pak qastësh jam informuar për njerëzve kompetent, zyrtarisë së gjykatës i procedurës para prake i dhomave të specializuara, ka konfirmuar akt akuzën kundër meje. Janë këto momente jo të lehta për mua, për familjen time dhe për juve që me keni mbështetur dhe besuar për këto 3 dekada të përpjekjeve tona për liri, pavarësi dhe shtet ndërtim. Unë do të bashkunë i ngusht me drejtsin dhe nga ky moment jam në dispozicion të drejtsis. Duke besuar në drejtsi, unë besoj në të vërtetën, pajtimin dhe të ardhmen e shtetit dhe shoqërisë tonë. Prandaj sot, më shumë se kur, ju lus dhe ju bëj thirrje që të mos e humbasni shpresën, durimin dhe besimin. Sot, më shumë se kur, ju ftoj që të reflektojmë se sa shumë kemi fituar si komb në këto 3 dekada. Kemi fituar lirin, pavarësin dhe tani po ndërtojmë dhe zhvillojmë shtetin ton. Akt akuza kundër meje dhe bashkëluftëtarve të mi është çmimi i vogël i radhës që kërkohet të paguajmë për lirin e vendit dhe popullit ton. Shumë lehtë, si kurët e tjertë, ka mundu të mos jenë fare sot këtu në këtë botë, si kur dhe mira bashkomba stanë që dhanë jetën për liri dhe pavarësi. Unë jam e fatë që jam gjallë dhe kom parë me sytë e mi, kom përjetuar endrën tonë shekullore të bëhet realitet. Jam krenar që kam qenë pjestar i ushtrisë lirimtare të Kosovës, vlerës me sublime të kombit shqiptar. Jam krenar që se bashku me bashkësinë ndërkombëtare, me aleatet tanë, me NATO-n, kemi luftuar regjimin e gjenocidal të Slobodan Miloševićit dhe jam krenar që bashkarisht e kemi fituar lirin. Fitoria jo në përbashket gjithmonë ka nënkuptuar edhe përgjësi. Prandaj, me njëherë kemi qenë të përkushtuar për shtetë ndërtim dhe pajtim ndërretnik. Vetëm toleranca, respekti dhe bashkjetesa janë ato që qojnë vendin dhe shoqërinë tonë për para. Jemi popull i ridhashës, por jo popull hakmarrës. Prandaj, asnjë pretendim nuk do të mund të ndryshoj apo të rishkruaj historinë. Kosova ka qenë viktima, Serbia ka qenë agresori. Prandaj, kjo situatë e re është një mundësi e re për Kosovën dhe duhet të shëndrojmë në avantazh për të sotmen dhe të ardhmen e Kosovës. Dhe kjo mund të arrihet duke ruajtur unitetin. Ju lut për maturi, qetësi dhe për unitet e bashkim. Të qëndrojmë të bashkuar, kjo është ajo që garanton suksesin ton. Suksesu ju është Kosova e lirë, shtet i gjithë qytetarëve të saj, pa dallim etnik, pra që nuk të kohë më tepër një etnie e më pak etnis tjetër, por vetëm si vend atë dhe i gjithë qytetarëve të saj. Jemi shtet demokratik dhe shoqëri, ku sundon ligji dhe drejtësia. Kosova është historie e suksesit, suksesit qytetar e institucioneve të vendit, por dhe e përkushtimit dhe bashkëpunimit të ngushtë me bashkësinë ndërkombëtare. Duhet të ruajmë besimin në dialog të mbrendshëm, në dialog ndërfaqësor dhe në paqë në rajon.
Prandaj ashtu të ndashur qytetar, siç kam premtuar, nuk do të lejoj në asnjë rrethon që para gjyqit të dalë presidenti i Republikës së Kosovës. Prandaj, për të mbrojtur integritetin e presidencës së Republikës së Kosovës, integritetin e shtetit të Kosovës, integritetin dhe dinjitetin e qytetarit të Kosovës, popullit të Kosovës, duke respektuar edhe partneritetin me bashkësinë ndërkombëtare, unë sot jap dorëheqjen nga pozita e presidentit të Republikës së Kosovës. Ndihem shumë krenar me përgjegjësitë që kam mbartur në këto 3 dekada në pozicione, kapacitete dhe përgjegjësi të ndryshme institucionale të besuara nga vullneti i votës së lirë i qytetarëve të Kosovës. Në këto rrethana të reja, toj forcat politike të dëshmojnë maturinë që kërkon koha. Të qëndrojmë të bashkuar të mos lejojmë të thellohemi në krizë kushtetuese apo institucionale. Të vejmë interesat e shtetit mbi ato personale dhe partijake. Vendi dhe shoqëria jonë nuk ka kohë për të humbur. Prandaj ftoj dhe lus që ta ruajmë orientimin euroatlantik të shtetit dhe shoqërisë sonë. Ju ftoj dhe lus që të besoni në shtetin e Kosovës, në Kosovën e re, në Kosovën evropiane, në Kosovën e rendit dhe ligjit, në Kosovën në NATO, në Kosovën në raporte speciale të përhershme me shtetet e bashkuara të Amerikës. Me lejoni që edhe njëherë të shprej mirënjohjen dhe falenderimin për miqtë ndërkombëtar me të cilët kemi ecur krah për krah në rrugtimin ton prej 3 dekadash. Falenderimi i përhershëm shteteve të bashkuara të Amerikës, shteteve të Bashkimit Evropian, aleatëve dhe partnerëve tanë në tërë botën. Asnjë sfidë nuk do të mund të cenoj partneritetin e Kosovës me aleatët perëndimor dhe rrugën tonë drejt vlerave euroatlantike. Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, me lejoni t'ju falenderoj për solidaritetin që keni treguar dhe mbështetjen në tërë këtë periudhë kohore. Por dhe ju ftoj që të ruani qetësinë dhe të shmangni çdo lloj manifestimi publik me motiv mbështetës apo protestues. Drejtësia nuk bëhet në rrugë, por në ballafaqim të argumenteve. Ju falenderoj përulësisht për besimin që më keni dhënë. Kjo nuk është dëm të mirë, por vetëm miru pafshim. Do të shihemi prap, do të dalim faqe bord, kjo është premtimi im për ju, Zoti e bekoft Kosovën dhe popullin e saj dhe miqtë tanë ndërkombëtar. Ju faleminderit shumë, kaloni bukur.